familjarët kanë lëkë gëzimi dhe piklimi për vajzën e tyre që shkëmuse. Zotit e më shumë, ahengjeve familjare po ju kushtot rëndësi maksimale në detaje. Organizues, moderatore, planifikues për ngjarjet e veçanta, po aranjohen për të menaxhuar gjithçka e për të siguruar që çdo gjë të shkojë siç duhet për kujdeset edhe ardhmër plana. Zakonisht si fëmijë kur jemi krejt, i kemi ato idejat apo talente që mendojmë që duhena mi bon të armen, edhe fillimisht kom njësën e për prezentime si kur krejt, prezentime të shkollave, ditave të shkollës e kështu me radhë, edhe kur kom dosh me marrë ma seriosisht momentet që i kom përfundu studimet, bachelor, atër e pëse në kom studiu për pjesën e gazetaris, kom thonë që po du me provu të pakte, me pas një mundësi, me provu vetën nështa me po a jëmë për qitë puna apo jo. Edhe kom provu në për televizionet e Kosovës, nuk është që mu ka japë mundësia nështa as për një praktik, papages, me këshysh që është montohet një storja, apo që është puna në teren, edhe kom vendosë që pikrisht mi marë që shtojna vetë prejnë atë jetës dorë, edhe me kryu diçka teme personale, që me kanë ofër publikut, edhe me po punën që në e bëj, ato që me ndoj që në di me bo mas mirëte. Kështu që kjo ka qenë edhe kthesa parë në vitin 2022, pikrisht mes muaj qërshore edhe korekit, i kena ato ngritjet edhe ulljet, edhe ndoshtë akon qaj momenti që kur njeri është pak edhe ma kesh emocionalisht, mundohet që me kryu punën që e dënë edhe jo mundu me kryu diçka për vetën tem, por edhe për publikun që me konë sa ma interesante, si të mos në për ahingje familjarë, si në loj spektakli apo shumë brenda dasmës. I riu nga fushë Kosova, me me qefi ka kana gjegjet, përsa është vështirë për një djallë që të koordinoj gjithë shka. Do punë që për shambull jo me të lindur, edhe mendoj që kjo është pak me të lindur, se zakonisht edhe pjeset e organizimeve edhe në brenda shpis, për shambull organizim është edhe me shkun pushem, me aranzhu një hotel apo në vendin, gjithmonë të shpis, armër me rojti me gjithë pjesë. Jënë pak, e hanë dikush, gjithmonë dikush e hanë, kështu që organizimi gjithmonë më ka shku për dorë. Nështë edhe pak fakti që këmë studiu për menaxhment informatik, me pjesën menaxhimeve, gjithmonë më ka lidhë edhe në për organizata ndryshme ju qeveritare që këmë pas, është ka gjatë përgjithsi se nuk i të bëj vetëm me familjen, si dikush e menon, kjo ka veç modern. Organizimi, nësa ta kanë angazhu një dekar, apo i kanë angazhu valtar, apo gjana atjera, krejtë dhe me thonë ato unë i kam. Natë, unë në mirë na a u ardhë makina avlit, a u jënarë dhe personat e tjerë që ka me bo edhe ata pjesën e programit vetë, që se gjdo pjesë të organizimet e bëjë unë bashkëpëni me familje me personat që ata i zhjedin. Detajist, përmeni që vajzat i një pak detajist, se kjo është në pjesën e kanagjegjit, se mund kara, u dhe thëmë kanagjegjit jënë, është pjesa jemë kanagjegjit, që zakonisht është si specialitet jemi në punën që unë e bëjë. Ka qenë ka gja një farë përgjësie, me shku në kanagjegjit për shambull, një djallë, dhe pëse që më kanë një vetë mi djallë, që janë në kamermanat e pjesë të tjera, po që aty e kumë pa vetën, që vajzat jënë kërkuse, po të pakten edhe në shumë mirë kuptona me to, edhe bojnë ata mon pjesën e programit skenar që shë ato kanë dëshirë. Êshtë cvidu se po me thonë drejten, në të nahin që shkoj me qef, po në kanagjegj, nështë asë që në ato hyrjet, i bojnë një 7-8 fëstana, 7-8 hyrje, për mos me zmadhu dhe në 12-13, edhe në gjithë hyrje që ato e kanë, në prezentoj me tekstet e mija, me thonë një që një shkruj, nështë ta më pëllqen dhe puna që kom e dojt pak ma shpesh me folj. Po është një farë përgjësie se në kanagjegj, zakonisht kanagjegjë në Kosovë, jena dhe shtrej se mesme, bojnë gjithë mu me DJ. Edhe është përgjësia komplet e jemja, nuk kom në me thonë një kongëtar, gjithmonë edhe i zxedhi kongët, ma besojnë dhe pjesën e kongëve, thonë zxedhi kongët për se cilin hyrje, pasaj kongët ja dërgoj DJ-et edhe jemi kështu në bashkëpëni, mënuna që mi përshtatë dhe kongët, për shamën me hyrje me tezën, me halën, me gjyshen. Edhe është pjesë e jamja, edhe pjesë përvesh kësojna është edhe shumë emocionale, unë në motër nuk kam, po kur vjena e pjesa e kongës, ka ndodhë ka njëherë momenti kër ato janë isin me kajtë atojnë për qafimit me vla, me babë, më në veshë shumë vetën të këthy që shtu më rafa një, posë më i këqyrë, se thëmë momentin është atë njëri kur është edhe pak emocional, po mirë, desat mirë, po. Në një konkurencë të madhe, Armnori është shumë falenderues për besimin e familjeve që e kanë të kaji. Hajde, hajde, set! Jelë mojë!
mund bëhet shumë qef kur njerëzit e kanë një ëndër edhe arrin me realizua ato. Se dikush mund të më mendu për shembull ky gazetar moderator në për evente familjare, tash ndoshta mund të më xhelozoj që po dalin edhe persona të tjerë. Pik xhelozie as nuk e mushi veten me unë për shembull është kënaqshna kur është tjetrin të arrit. Edhe një farë motivi për të mirë, me thonë që shumë edhe në me arrit për të mirë, po jo pëse ky po ka dashma ma shumë, pëse, pëse ky po ka ma shumë sukses, mene që në se cilin fush ka vend për krejt. Edhe publikën fund e vlerësan ato që ti e ofrën atë. Mu më ka ndodhë për shambull, kërë ja kom fillu për herën e parë, hajtë e abdikush mundësim për herën e parë ti me dalë në skenë. Mirë po momentin që ti nuk ju pëlqen, kërkush për herën e dytë për ba mirësi ti nuk të thirë, se është punë që me pagesë, mu më ka ndodhë, kom pas ka në gjeshtë një familje, kitë vetë më kanë marë për fejesin e djallit, më kanë marë për martesin e djallit, shë që njëta familje më kanë dodhë që dhejnë tri herë më kanë marë. Edhe kjo ka zënë që puna e më pëlqy, se personat që jenë prezent, dhe me thonë, me një event familjar, e shojnë punën që arnore e bënë. Se dikush më të me thonë, kjo është moderator, veç del fol, edhe hullet, nuk e din pjesën e organizimet. Onë e për shemë, në momentin që më kontakton familja në fjallë, unë jam në kontakt me ta për një vjetë, dhe sa të vjen data, e sa këtu më qofë së më rezervoj një vjetë për para, po 5-6 mujë së ma pak. Në në gjdo detaj, gjdo ide, në qofë sa ta ka një ide, normalisht që i realizojmë, në qofë sa ta nuk ka një ide, ma besojnë totalisht skenarën, që zakon e gjithmonë mi besojnë idejat, ulmi, ndërtojmë skenarën, programin, edhe mundohemi që me dalë sa ma mirë dhe ma ndryshe prej ahenjëve tjera që i kom pasë. Jena në kontakt, unë nuk jam moderator për familjen, unë jam vllau i tynëv, ose me thonë, muj me kanë vlaj tynev ose djali i familjes në atë rast, sepse kam qasë kontakti me familjen shumë të ofert. Për mësafirt jam moderator, për familjen jam shumë i ofert, mundona dejnë pikën e fundin dejnë detaje, edhe nuk është problemat mirë, kur mas e ta krynë punën, në fund i merë lavdatat matë mirë, edhe qaj është problemi maj madhë. Kur ata tonë ti na kena i të ofer në gjdo pikë, në gjdo detaj, nuk e kemi harru asë një detaj matë vogël, asë vjera se ka harru lirë, më janë gjitë nusës, se këna harru me thirë tezën, halën, me valzun meset, na mesin, jena pak, jem shqiptare dhe dim pak mi pas atër mbetjet, që shtetë të jë mishë, jëtë na kanë lanë të muzika, jë neves në thirën, jo kështot, kur jam one qëto detaje, mu nuk umiken, asë njërës jam pak detajist, nështë ashtë për të mirë, nështë ashtë për të keshë, nështë si në aspektin e pozitiv, edhe jam përsën dhe me thonë që kure marë pjesën organizimit, familjes i qëndraj derin pikën e fundit, edhe që kjo është arma jam ma e fort, sinceriteti, po edhe për kujdesja dhe bashkëpunimi që ne kam me ta. E kur jemi tek organizimet e shumat monetare, kostët e një feste po arrin qmime marra mendese. Dheri para dy viteve, kur kom fillu me dasma, zakonisht në familjë nuk është që kemi pas shumë dasma në për restorante, si nga ona e babit apo mamit, nuk është që më kara shumë e shku në për dasma, edhe me di që shkojnë në shtasmimi të fillu pej pijatës të restorantit prej dekorit. Momentin që mu më ka ra për hirtë parë mu përbalë me shmime, kur ka qenë fejesa vlatë edhe i kom vrejtë për shambull të shmime të dekoreve të pagesave kështu më ra. O në është të vërtit që mirëm vesh për shambull me dekoret, apo me gjdo gjë tjetër me valtartë, e kritë personat elementet që jam pjesë një darsë, mësa ma zakon është për shmime mirët vesh familja. Mi po ka momentin që më të regonë familja që ka që kena pagu dekorin, që ka që kena pagu valtartë, jam pak shmime në shtatë kushtushme, sidomos për buxhetin e Kosovës. Mirë po përderi sa familjarë të marrin, nuk është unë e moj me jep një mendim konkret. Edhe këtë vetë, gjitha ahenjët, unë personalisht i kumë pas, për vetëm një ahenjë ke kumë pas, që familja ka qenë e Kosovës, gjitha i kumë pas për diasporës. Po më doke që kjo lezetin e përdarsma me bo darsëm që shëtë edhe ti, janë nështë aja pjesa diasporës, për shumë arsye, për shkak nështë atë mallit që gjithmonë e kam pasë mu bashku me familjarët e vetë, për shkak nështë atë që nuk kam mujtë me qenë prezent në përdarsmat e familjarëve tjerë, minës e spresin që nështë atë mu bashku krejtë, mu mblidhë këtë se bashkë dhe me kalu një mbrami sa matë mirë. Kështë që onë e personalisht e kumë vrejtë që këtë vetë, sidomos në agendën temë gjitha darsmat ujtë se i kumë pasë prej diasporës, se normalisht për gjepin e Kosovës me pagu të një pjatë ka gjatë kushtushme, se më ka pas pjata që janë, mishmime ka gjatë nalëta që i kumë një, më thonë për rreth, është ka gjatë, dëshme përnu një vjetë, dy vjetë, për me arritë, për me bo një darsëm, me pjatën mesatare në shta, se janë tri loje. Ndryshe, armënori njetë dhe si djali që ka thyrë shumë tabu, për deri sa prurit e ti e risit në përfesta, po përdorën gjdo dite më shumë.